Për kreun e partisë së Lirisë, Ilir Meta, shteti ka falimentuar me nxerrjen e të dhënave. Meta tha se Rama duhet të jepte dërheqen, sepse ka dështuar dhe mashtruar qytetarët. Nëse ai ka shqetësimin që të mos krijohet panikë, që të ruhet siguria kombëtare, që të ruhet siguria publike, akti më minimal i përgjegjësisë së tij do të ishte dorëheqja, sepse ka dështuar, sepse ka gënyer, sepse ka mashtruar. Dhe përgjegjësitë e tij të rënda, shumë të rënda, në falimentimin e shtetit, në rrëzimin e shtetit dhe në ekspozimin e gjithë sekreteve të shtetit, të partnerëve të caktuar, të qytetarëve, ai nuk mund ta shmang thjesht duke friksuar gazetarët edhe mediat. Ky është një mision i pamundur. Por nëse ka vërtet atë shqetësim, po, një dorëheqje e tij do të ishte e mirëpritur. Ndërkohë që prokuroria duhet veprojë në drejtim të gjithë atyre që kanë cënuar këtë sistem brenda vendit me veprimet dhe me mosveprimet e tyre.